Simon, nga ti e i pranishëm vete dhe e dëgjuam edhe drejt për së drejt i konferencën për shtyp të Zotit Hodaj, por më të detajuar për dy ngjarje të rënda që kanë ndodhur, vrasja në Hodë të Ri ku mbeti i vrar Valter Fierza dhe vrasja në Dukaj Gjin ku mbeti i vrar 74-vjeçari Zef Guri dhe mbeti plagosur djali i tij. Pra për ngjarjen e Valter Fierzës kemi të arrestuar një 39-vjeçar apo jo, si autori dyshuar. Po, është i arrestuar një 39-vjeçar, janë shpallur në kërkim edhe 4 të rinj të tjerë, të cilët kanë qenë të përfshirë në një konflikt ku fillimisht, siç edhe kemi thënë, konflikti ka nisur me vllajën e viktimës, në ndërkohë 33-vjeçari Valter Fierza është afruar deri tek vendi i ngjarjes në momentin që ka dalë nga automjeti ndaj tij, është qelluar me armë zjarri Kalashnikov. Pra kanë qenë këto të rinj, të cilët janë tashmë të shpallur në kërkim një person i cili është i arrestuar, ndërkohë që është vllai i autorit të dyshuar, ndërkohë që autori i dyshuar si ekzekutori ose personi i cili ka shtënë në drejtim të 33-vjeçarit ende nuk është arrestuar. Ndërkohë që sa i përket ngjarjes së Dukagjinit, kemi të bëjmë me një ngjarje shumë të rëndë, siç e tha edhe vet drejtori Hodaj sa i përket dokumentimit të plotë të ngjarjes, pra në fazën fillestare në cilën ndodhen, është shpallur në kërkim Gjovalin Guri, i afërm me viktimën Zef Guri, 73-vjeçarin, dhe të birin e tij të plagosur Gjin Guri, i cili ndodhet në spitalin e traumës në Tiranë për shkak të plagëve të marra, i cili dyshohet, pra të paktën nga kjo fazë e hetimit, dyshohet se për shkak të shfrytëzimit të pyjeve për lëndën ndrusore kanë pasur konflikte të vazhdueshme mes farefis, pra mes personave të ndryshëm. Kujtojmë këtu se në vitin 2013, Gjin Guri me një familjar të tij, pra që dyshohet se është i armë i tij dhe familjar i ngushtë i Gjovalin Gurit, ka pasur konflikte për shkak të shfrytëzimit të lëndës dryshore, për shkak ka pasur edhe denoncime në polici, ndërkohë që po vijohet me hetimin nga ana policisë për të bërë të mundur dokumentimin e plot dhe rrethanat e kësaj ngjarje që ka ndodhur. Për shkak të terrenit të vështirë është e vështirë pavarësisht angazhimit forcave të policisë, njësive speciale Reneja, forcës ndryrës së shpejtë, forcës operacionale, terreni i Dukagjinit është shumë i vështirë për të lokalizuar autorin e dyshuar, i cili dyshohet se fshihet në bjeshkët të Dukagjinit. Pra, duke e theksuar këtë pjesë që është tereni vështirë në malsin e Dukagjinit, po ndërkohë nga ana e policisë, sa ka masa të shtuara për monitorim qoftë nga ajri apo metoda të tjera për të qenë më efikase në identifikimin dhe kapjen e autorëve? Me gjitha masat që merren, pavarësisht patjetër që ka masa të ndërmarrja, qoftë edhe me monitorim të terrenit me anë të dronit, për zonat ku dyshohet se mund të jetë i strehuar ose i fshehur autori i dyshuar, por siç e thash, kemi të bëjmë me zonat thyra malore, një pjeshkë shumë e vështirë për tu arritur, e cila e vështirëson së tepërmi punën e policisë. Kemi të bëjmë me persona të cilët e njohin mirë terrenin dhe din ku të fshihen, din se si të shmangin gjurmët nga ndjekja dhe arrestimi, pra për të shmangur. Ajo që është e rëndësishme është dokumentimi dhe shpallën në kërkim, pra dokumentimi i ligjor i ngjarjes, identifikimi i autorit të shpallën në kërkim të autorit të kësaj ngjarje të rënd, duke qenë se ngjarja ka ndodhur vetëm 2 ditë më parë dhe me një herë ka pasur një reagim të forcave të policisë dhe të grupit e timor, cilët janë ngritur për identifikimin e autorit të dyshuar dhe për dokumentimin e plotë të ngjarjes. Simon Shkreli, faleminderit për raportimin e drejtë për drejtë.